apukoti më gjesin dhe vendosat që me pregatit vejs dhe qështu edhe diqka prej produkteve gjuqe si për shumë gjiz ose djath diqka këtë ngjajshme kira me shura to këna me kombinu pastaj po arsua pse vendosat më thome me pregatit sot vejs mos shumë të ukon përshkak se sot kruzova pata vingja muskujve përshkak të mështrimeve që i kam bu fitness që dhe më thome diqka kret normalen do dhe të në ku pas kuha. Po, kur kërkua se qka ju vjetë, dhe më thonë një për paksimin e dhimbjes, e po që dhe më thonë janë proteina, ku ndër kryesore ishte vejza, po gjithashtu edhe produktet e qumshit. Pa haru dhe isha më të regu edhe se sot gjithashtu jam që herët, arsua dhe më thonë nuk e di, vetë që shto edhe pse jam pushim, jam që prej në ora noqë, nështë të për juve nuk është herët, po për mu që në rënënd, edhe pse nuk do, dhe më thënë edhe pse jam pëshim, është herët mjaftë. Që që i shala vë është do e kështë. Dhe sot dhe më thëmë kam hunger 2 wasa krakira, njënën e kam me aerokrem pa shëqer, edhe me banane pak, njënë është me gjiz edhe me doaj varë, të ne kam një trecur pa të vugla mund, edhe kështë e kam edhe vegan. Buna dhe gote, se kam shku të kun që se më konë që 8 mujë, kam shku me i prej flokët. Dë më thonë, veni ku shkoj unë është një grua që është në mosh pak, po në qofë se e këshur me energji në asoj, pozitiviteti në asoj, mujë me thonë që është shumë e rejsona. Kështë që shifë me atje. Nështë edhe që përmuni me vrejta të flokët mija i prejta flokët, po për me i po ma mirë, kam jau të regu ma vonë, se mas pari do të më shku dhe i në shpi, me u bogati, me prisho që në temë kam shku në fitness, shu që më se di prej fitnessit jau të regoj. Dhe dhe i tata presho që në temë vendosat që me bo dorë kën gati për mu, që kur vidu më thëmë prej fitnessit, mos më munua pet me bo. Kështu që për sot vendosa me bo një salat, në qofë se mujna mi thonën, me chickpea ose në hot, dhe më thëmë shqep me tregu drejtë, nuk e di se që i thonjë, nëse muj me gjithë kam e shkruj të kënë këto. Tani kam e pas mergjimek ose thirëza gjelë për ta, ka trëngull, ka edhe bulgur, për prej ati bulguri që është im, që përdore për salata zakonisht, edhe kokos, po vend kusit kam ajran, kështu që kam e përdur ajran sot. Ta shka me të regua dhe se që e baj. Për këtë recet nga dohen 2 luk bulgur, po përshkak se kjo edhe zmadhohet tash prej ujit, kam ja vendos vece 1 luk e gjys, edhe masanej veç ashtoj edhe të ujt vlum, për a fërse gjëmë thonë me sy që shtu e mate, që kaq, edhe tani e mshtjeli këto me foli, e lo me pushu një 15 minuta. Kurse ka ona tjetër, ka ona tjetër, tu e kam edhe mergjimejkin ose thirësat e gjelbërta, ku i kam vendos 2 luge gjys, përshkak se nga dojnë 3, po edhe kjo të më thonë zmarvohet nuj, dhe këtu më mija me pas ka bo dhe loknat me mesh për thonë të mi hungër, po përshkak se unë si ho, ups, ove, po përshkak se unë si ho, une do të me bo diqka tjetër. Ta është mësi të blëmër gjemeki ose masak mësi të zihët, kam ishti në frigorifer, kurse pasaj gjithashtu kam ishti në frigorifer edhe bulgurin, kurse kur të vi prej atje, dhe më thonë kam i vendos 2 luk bulgur, 3 luk më gjemek, 4 luk në hot, 1 trangull, edhe gjithashtu kam i shtu edhe ajran ose kos. Ta është jam të e pivit edhe një qaj gjelbërt edhe jam të hongër një protein bar, me të regu drejtë nuk e di se me qka është, një në konë me, du më thënë ka nërë në fakt një pako me 3 jo qoshtë me 3 qokolada, një në konë me hurme dhe me lajfiti, të konë me hurme dhe me brusnic, tana kjo tjetra nuk e disë me qka, përshka kësa të kutin e kam gjujtë, ta shkina me këshur bashkë. Ajo me hurme dhe me lajfiti u konë me mirë.
Më tregu drejtvet që jeni hulë mëse më të e marë. Më dhe si të të supa lëpukle. Në këti. Nërë dhe të të shkëja ma. Në është ta ora të supa të vukle të orëv? Më duke të ora. Po, sigurisht ka me bleja pet, shu që kur ta bleja u tregoj se me qka u kanëm. Po e mirë është. Tash sa po irda për fitnessit, po vendosa që njerë më hungër buk, tani më pastru për shkak se masani mundet më bo shumë vond të më thonë për më hungër darkën. Kjo është do më thonë që është do kënë flok. I kam shkurtu ama jo shumë, do më thonë s'kam bëna i ndryshëm të madhë. Po vetë i kam shkallëzu edhe dishta me i prej përshkak se nuk dishta me i lonë këtu djekta këtu posa, të e nuk rishin mirë. Dhe këtu e kam edhe pjatën me snack të fundit për ditën, që do më thonë e kam këtu një kivi, do kumë latata, do batejma dhe do gjallë kikiriku, po më duke që nuk kam e hongër këto. Edhe gjithashtu e kam këtu edhe një energy drink, që në fakt nuk është e shëndechme, po në qofë se do më thonë që është në ditën shëndechme, atër për një diqka të vogël nuk ndikon shumë. Dhe tash derisa po i hongë këtu, gjithashtu jam të inimo dhe në rinës me i vodë dhe tyra, të të më thonë e ka me vzatu një kafshë dhe më të më thonë disa veqërit atar. Mënyra se si merë frymë, sa mund të rritët, si reagon, si lëviz, e tjerë. E po, në tja u të regu edhe Erin e pak. Erin, a përdo me thonë të qka? Ane, ju të shëroj faqe dhe. A përdo me ndamë bjullin për usat? Okej, mos hanë me bo like, subscribe edhe zire. Shime në video tjera.